Ministrja e Bashkëpunimit Ekonomik dhe Tregtisë Ermelinda Meksi ka mbledhur sot prefektët e zonave kufitare për të parë ecurinë e projekteve dhe investimeve të huaja në këto zona. Për fat të mirë, tha Meksi, kemi 2 shtete fqinj, Greqinë dhe Italinë, anëtare të Bashkimit Europian. Por vjoja jonë kemi nevoja krejt të tjera nga ato që na jepen. Të mos bëjnë sikur na ndihmojnë, deklaroi Ministrja e Bashkëpunimit Ekonomik, por të na konsiderojnë partner në këtë ndihmë. Sipas Meksit, ndonse në disa rrethe të vendit kanë nisur disa projekte, ende nuk dihet fati i tyre. Prefektët thajo nuk sjellin asnjë informacion se çfarë po ndodh me to, në mënyrë që qeveria shqiptare të ndërhyjë siç ka bërë dhe në raste të tjera për përfundimin sa më të shpejtë të këtyre projekteve. Prefektët kanë anvizuar se me emergjente nevoja e investimeve të huaja është për zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, zhvillimin rural dhe urbane të tjerë.